Prioritete zhvillimore të vendit, sfida demografike, synimet ekonomike dhe mënyrat për t'i arritur ato, zhvillimi bujqësor, teknologjik, zhvillimi energjetikës dhe transportit janë disa nga fusha që do të përmbaj strategjia e re e shtetit, të cilën e prezantoi sot kryeministri Hristian Mickoski gjatë fjalimit të tij në shënimin e ditës së luftës revolucionare të Maqedonisë. Ai tha se qeveria do të bashkëpunojë me Akademinë e Shkencave dhe Arteve të Maqedonisë dhe komunitetin universitar për këtë projekt, që siç ai do të jetë gjithë përfshirës dhe i përkthyer në strategjinë e shtetit deri në vitin 2050. Përkatësisht, siç theksoi kryeministri, bëhet fjalë për strategji gjithë përfshirëse e cila do ta definojë paradigmën e re të shtetit bashkohor. Asham dhe mendje shkencore ishin të marginalizuara dhe të fokusuara vetëm në projektet dhe synimet e tyre shkencore, por duhet të përfshijnë dhe të ndihmojnë në zhvillimin dhe përcaktimin e synimeve dhe prioriteteve të tij, shtetit. Dhe tani e di që në opinion do të filloj të flitet për këtë apo atë akademi, prandaj po i them të gjitha këto, shkenca, synimet dhe strategjia nuk duhet të etnizohen. Qytetarët kanë nevojë për një strategji dhe janë të ngopur me drejtimin e vendit sot për sot. Çdo akademi e shkencave nga fqinësia bashkëpunon me shtetin e saj dhe kontribon drejt ndërtimit të strategjive të shtetit. E jona duhet të marrë vendin e merituar të respektit, por edhe të përgjithsisë. Mickoski tha se debati publik duhet të fokusohet në çështjen e migrimit, duke alarmuar se në 70 vitet e fundit kemi qenë në rrugën e duhur drejt zhdukjes si shtet. Sipas analizave të Stratford, vendi deri në vitin 2050 do të ketë 400.000 qytetar më pak. A dini se çfarë do të thotë kjo për shoqërinë, ekonominë dhe shtetin? Popullsia që emigron është e aftë për punë. Kush, nëse jo Ashami, duhet të organizohet në gjetjen e një ilaçi për këtë dhe në përcaktimin e sfidave më të mëdha në të ardhmen e shtetit? Si do të funksionojë një vend me një disproporcion të tillë të popullsisë dhe me kaq pak njerëz që do të punojnë për të mos thënë më shumë se gjysma e tyre në administratë? Kush do ta mbajë atë vend? Ai mëtej bëri thirrje për bashkim në mënyrë që të vendosen synime afatgjate për zhvillimin e shtetit, duke shtuar se më pas do të kërkojë dhe konsensus të gjerë partiak për pranimin e kësaj strategjie.